Vazhdimisht zyrtarë shtetror kanë deklaruar se janë përmbushur 8 kriteret e mbetura për liberalizimin e vizave. Edhe të dielën krerët më të lartë të shtetit, përveç e thanë se janë përmbushur këto kritere, u shprehën të bindur se rekomandimi pozitiv do të vi javën e ardhshme. Por kryeprokurori i shtetit Aleksander Lumezi ka sqaruar se zyrës së tij i është kërkuar të themelojë një zyrë ndërlidhëse për përgjimet, si kriter për liberalizimin e vizave. Madje për të vënë në funksion këtë zyrë, u është dhënë edhe afat kohor. Jemi të obliguar edhe në bazë të kërkesës së partnerëve ndërkombëtar për liberalizimin e vizave që kjo zyrë të funksionalizohet deri në fund të muajit të 6-të brenda zyrës së kryeprokurorit të shtetit. Këto detaj Lumezi ka bërë të ditur në konferencën vjetore të mbajtur më 21 prill. E më shumë sqarime për punën e kësaj zyre ka dhënë Liridon Kozmaçi Hajdaraj, zëdhënëse prokurorit të shtetit për Tribuna Channel. Roli dhe funksioni zyrës së përgjimit konsiston në përqendrimin e të gjitha urdhëresave të ligjshme të lëshuara nga gjykata apo prokuroria, nga hetuesit policor të rastit apo inspektorët e Agjencisë Kosovare për Inteligjencë në një vend të vetëm. E krejt kjo me qëllim të ruajtjes maksimale të fshehtësisë atyre masave të fsheta teknike, të vëzhgimit dhe hetimit në mënyrë që me sukses të plot të arrijet zbulimi dhe ndjekja penale e kryesve të veprave penale. Këto urdhresa do të evidentohen në regjistrat të posaçëm sekret nga zyrtari ligjor i autorizuar e pastaj do të lëshohen në funksion linjat për qendrat monitoruese qofshin në policinë e Kosovës apo dhe në Agjencinë Kosovare për Inteligjencë. Përmes kësaj zyre ndërlidhëse që është në menaxhimin e kryeprokurorit të shtetit, do të ketë mundësi të aplikohen masa të fsheta të hetimit për persona që dyshohen të kenë kryer vepra penale, por gjithnjë duke pasur parasysh që të mos shkelen të drejtat e njeriut. Kjo zyrë arsyeton se nuk do të përgjohet askush pa marrë arsyetim ligjor, gjithsesi urdhra të lehtëshëm për masa të tilla. Kurse për Betim Usniu nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, funksionimi i kësaj zyre është vonuar. Funksionalizimi i kësaj zyre të përgjimeve në zyrën e kryeprokurorit të shtetit është dashur se të jetë funksionale nga 1 janari i këtij viti. Stafi që do të punojë në këtë zyrë do të jetë i përbërë nga përgjegjësi i caktuar që ta mbikëqyrë zyrën, e i caktuar nga ana e prokurorit të shtetit, një zyrtar ligjor dhe 3 zyrtar të teknologjisë informative.